Beogradi mbushet me postera të Lukashenkos, ky ishte pro pushtimit të Ukrainës kur Rusia nisi luftën atje. Qendra e Beogradit është veshur me postera në mbështetje të presidentit të Bielorusis, Aleksandr Lukashenko, si që raporton në një postera të mbajnë firmën e lëvizjes konservatore Nashi. Beogradi është mbushur dhe ky ishte një nga lëvizjet më të papritura që mund të ndodhte në Beogradi, cili deri tani është mbushur vetëm me postera të Vladimir Putin. Qendra e Beogradit është kështu në mbështetje të presidentit të Bielorusis, si që raporton në një postrat mbajnë firmën e lëvizjes konservatore. Postrat u vendosën disa dit para zgjedhjeve parlamentare në Bielorusi të planifikuara për me 25 shkurt, kur nisi pushtimi rus në Ukrainë. Presidenti Bielorusis Aleksandr Lukashenko ka mbrojtur veprimet ruse në Ukrainë, duke pretenduar se nëse Rusia do të ishte vetëm pak vonë me operacionin e saj ushtarak territori rus, do kishte pësuar një sulm të fort në kufin të saj. Trupat ruse qëndruan në Bielorusi dhe Bielorusia është sot edhe vënë strehim i armëve bërtamore ruse.